Një re tjetër, jo në Prishtinë, mirë po, më një edini që ne kemi një lidhje dhe kemi një simpati shumë të madhe, së të mos për qytetin e Ulqinit, dhe jam shumë e sigur që kjo dhe tërhirë sa më shumë ne dhe Kosovare, dhe pse dhja që ne vazhdimisht zdo vet jemi pjesë e turizmet e Ulqinit. Do të flasim për një turne atje që do të mbahet nga data 11 deri më data 16 prill, turne u prestigjios mbarë komtar në tenis, i quajtur Fed Cup. Qka është këtë turne, ku shka të drejtë të marë pjesë, cilat shtete janë, dhe për herë të parë marë pjesë edhe Kosova, kush do t'jenë përfaqësuesit tanë, gjitha këto do t'i flasim me mysafirin tim Armand Milla. Mirëseri dhe Armand. Mirëseri gjetëm, falenderit që për ftesën. Tregova që ky është një turne që po organizohet për herë të tretë në Ulqin. Fed Cup është një turne i tenisit që ka një rëndësi të madhe në botë. Fed Cup, përdallim nga Davis Cup që është kampionati botëror në tenisin e meshkujve, Fed Cup është kampionati botëror në tenisin e femrave. Është më të vërtet një turne prestigjos që ka rëndësi të veçantë edhe për ne, edhe për organizatorë, si dhe për komunën e Ulqinit. Neve e organizojmë këtë turne për herë të tretë, është turne më të vërtet që ka kushte më të vërtet të veçanta kur është në pytje organizimi. Normalisht Federata Botërore e Tenisit na dërgon neve kushtet dhe neve po i plotësojmë, neve kemi drejt të organizojmë. Duat të ceki një gjë që është më të vërtet të rëndësishme, që klubi i tenisit Belvin e Ulqin është i vetmi klubi cili ka plotësua të kushte për organizimin e Fed Cup-it në qytetin e Ulqinit. Janë kriteret shtira? Po i hymë thellë, duat të ceki që ato fushat i masin me milimetra. Vetë këj fakt e të regonës që më të vërtet rëndësin e këti turneu kur është në pytje organizimi. Kështu që më të vërtet është në diçka e veçantë dhe neve kemi prapë për herë të tretë e kemi knajsin të organizonë, por kjo nuk është vetëm knajsi, por është edhe një sfide madhe për neve. Viti i parë ishte 2013 kure kemi organizu, atëherë kishim 8 shtete, ishte më thjesht, po vetë fakti që ishte viti i parë, kishte sfidat e veta. Normalisht eksperienca që na u dha me atë vit e kemi organizua dhe me 2015-ën, me 14 shtete, dhe më thëmë vetë rritje, ku risi kishim Karolin Vozniaki, ajo ishë lojtarja e parë botërore, edhe vetë fakti që ajo ishte në qytetin e Ulqinit dhe në shtetin e Malit Zi, i ka japë me të vërtet rëndësi kur është në pytje sporti i tenisit, jo vetëm në Ulqinë edhe në Malit Zi, po në të gjithë regionin, dhe më thëmë, të gjithë gazetat kanë shkruajtur për atë gjë. Kësaj radhe kemi risi që kemi Kosovën për herë të pare si pjestare me ekipin e vetë, shë që më të vërtet edhe për neve është krenësi e veçantë të kemi Kosovën aty. Epa, këto shtete pjesmarëse që janë në këtë turne, janë tëftuara nga ana e juaj, apo është tjeshtë nga dishmëri e tyre që t'jem pjesë e turneot? Si shkën njëra e përzgjedhjes për qem pjesë e turneot? Federata Botërore e Tenisit përcakton vendin ku organizohet, ato a kanë për detyrë pjesmarje në këtë turne. Kështu që ashtu shkon, do më thënë, regulli. Neve kësaj radhe kemi 17 shtete, vetë fakti që rritja shteteve është, do më thënë, për shdo vit kemi akoma më te për shtete, na jep edhe një svit për organizator, kështu që presin kësaj radhe akoma më te për spektator. Unë duhet të ceki një gjë që është më të vërtet rëndësishme, që jep rëndësi këti turneu, kemi afro 100 lojtarë të tenisit, kemi 50 refer, kemi 80 mbledhës të topave, do më thonë ose ball boysa, dhe përmbi 1000 spektator. Kësa e radhe presim akoma më tepër, dhe shpresojmë që të shkoj të gjitha gjëra, do më thonë, në vijim. Ne ja kemi nisu që 3 muaj përgatitjet, dhe jemi në përfundim të përgatitjeve, presim që javët në vijim ti konkretizom të gjitha gjëra, ato minore, ato të vogla, në mënyrë që me 11 të jemi gati për turneun e Fed Cup-it. Kosovës ju desh pa ko që tjetë pjesë e këti turneu, tek në vitin e tretë, mirë për rëndësishme është që jemi pjesë marës këtë vit, edhe tashme janë edhe përzgjedhur besoj lojtarët të cilë do të përfaqësojnë shtetit. Po, janë përzgjedhur lojtarët që do përfaqësojnë Kosovën, ato une edhe duhet shfëzoj rastin të falenderoj edhe Federatën e Tenisit Kosovës, me në krye Shkelzendomin, sepse ato me të vërtet gjatë viteve kemi pas mërdhënje shumë të mirë me to dhe ato nga kanë ndihmua dhe nga kanë për krahje, kështu që edhe këti viti duhet të ceki se do kemi refer nga Kosova, do kemi ball boysa nga Kosova dhe ajo dhe më thënë është thjesht e spjegon atë atmosferën, atë kënaqësinë që neve kemi edhe atë
afërsinë që neve kemi me shtetin e Kosovës, si dhe me Federatën e Tenisit të Kosovës. Normalisht kjo sporti i tenisit është sport individual, do sakrifica të mëdha, do sakrifica kur është pyetja materiale, do fonde, do para të mëdha, edhe do përkrahje të mëdha nga institucionet, sepse përndryshe ajo nuk... Keni pasur një gjë të tillë ju në krye të organizimit të turneut? Normalisht gjithmonë mungon, po mungon një shtytje, po gjithsesi kemi patur përkrahje nga institucionet, po unë dua të them edhe një gjë që besoj që është më rëndësi, te klubi i tenisit Belvi është shpallur 3 herë për klubin më të mirë në Mal të Zi. Dhe kemi një histori vetëm 7 vjeçare, kështu që kjo tregon faktin që më të vërtet kemi punuar shumë, kemi sakrifikuar shumë në mënyrë që sporti i tenisit në komunën e Ulqinit të jetë në nivel sa më të lartë. Neve e kemi arritur një qëllim, por normalisht zeniti i on nuk është aty, neve duhet të punojmë akoma më tepër në mënyrë që të avrisim sa më tepër kampe nga shtete të tjera të vinë tenisit, lojtar të tenisit në mënyrë që ato të shkëmbejnë ideja, të shkëmbejnë lojën dhe të mësojnë akoma më tepër për tenisin. Duhet të cekë edhe një gjë tjetër që kryetari i klubit të tenisit Belvi, zotri Nazif Cungu, është njëkohësisht edhe kryetari i komunës Ulqinit dhe normalisht prej tash më tutje, sigurisht do kemi edhe përkrahjen maksimale nga institucioni i komunës Ulqinit, në mënyrë që në vitet në vijim të kemi mundësin të organizojmë edhe turne më të mëdha, si që është Davis Cup, apo ndonjë Challenger, apo Futures, apo diçka të tillë. Kështu që shpresojmë që në të ardhmen të kemi edhe kësi lloj turnesh. Një organizim i tillë dhe turne të tilla janë në vërtet shumë të mira, jo vetëm për Ulqinin, po për secilin vend që i organizon. Ne thashëm fillim fola pak për turizmin e Ulqinit edhe krejto më mërmendja që edhe ky turne e ka edhe anën e mirë të turizmit, ëh. Po sjell 17 shtete, të cilat besoj janë ekipe edhe ndoshta dikush po e shep për herë të parë Ulqinin, duhet ne të jeni të përgatitur të jepni përshtypje të mirë. Normalisht, Ulqini është destinacion turistik, e kemi një tradit që në mban mrapa, që në rep një shtytje, dhe duat të ceki që normalisht, kur ke pjestar të 17 shteteve, të cilët ndoshta asë njëherë nuk kanë qenë në qytetin Ulqinit, duat të japësh një imazh të bukur, dhe neve kemi, normalisht jemi duke punu maksimalisht në adrejtim. Edhe vitin e kaluar, kure kemi organizuar, kemi punuar maksimalisht në adrejtim, i kemi shëtitur në qytetin e Ulqinit, kemi organizu kokteje për to, në mënyrë që ato të kuptojnë edhe të shofin në mënyrë sa më të mirë se në qëfar qytetin gjindën dhe qka janë potencialet e komunës Ulqinit. Kështu që edhe kësaj radhe besoj që do punojmë maksimalisht në adrejtim, në mënyrë që ato kur të kthehen nga Ulqinit, të kthehen me mbresat mira dhe atë të prezentojnë se gjëja më kryesore, prezentimi më i mirë për diçka është kur është prezentimi prej një personi në person tjetër dhe kur dikush thot diçka fjalë të mirë për ty, normalisht ajo është gjëja më e rëndësishme edhe për neve. Kështu që shpresoj që edhe kësaj radhe të ndahen të kënaqur. Normalisht dua të ceki se Federata Botërore e Tenisit pas çdo turneut e bën një raport mbi organizimin, si dhe mbi të gjitha gjërat. Sa keni marrë deri tash në vitin e tretë? Çdo herë kemi pasur, domethënë viti i parë kishte gjëra të mira, por kishte edhe disa kritika. Vetë fakti që ishte viti i parë, kemi patur do sfida që nuk i kemi ditur. Po viti i dytë ishte më të vërtet i mirë, kemi patur disa kritika shumë të vogla dhe kësaj radhe shpresoj që të kalojmë fare pa kritika. Kështu që në mënyrë se ajo domethënë rrit vlerën e klubit të tenisit Belvi në mënyrë që të japin akoma turne më të mëdha të rankut më të madh në që të organizohen në shtetin e Malit Zi, respektivisht në qytetin e Ulqinit. Ermendo, unë të falenderoj shumë që ishe sot këtu, dham këtu detaje për shikuesit, po shpresojmë që të shkojë gjithçka mbar, edhe pse jo Kosova të kthehet me... Une, para se të mbarom, duhet të thras, të ftoj, të gjithë dashamirësit e sportit të tenisit, po dhe sportit në përgjithësi, të gjithë përfaqësuesit e medjave dhe të gjithë kosovarët që prej 11 deri me 16 prill të jenë në qytetin Ulqinit, sepse gjëja më e rëndësishme për një ekip është të kenë përkrahësit e vetë, të kenë ato që do bëjnë tifo për to. Dhe ato do ndjen sigurisht një 30% do luajnë në lojën, sigurisht një me një 30% më të mirë, po patën përkrahje nga tifozët. Kështu që sigurisht do kemi kohë të mirë, dhe unë duhet të shfrytëzoj rastin të gjithë teleshikuesve tuaj që t'i ftoj të jenë në qytetin e Ulqinit gjatë atyre ditëve.
Faleminderit shumë që ishe sot këtu. Suksese. Faleminderit edhe aty Blerona.